Nuk besoj se mund t'ja ndryshoj mendjen dikujt që nuk pranon vlerat e martesës homoseksuale, ta bëjmë të besoj në martesën, ose në bashkësinë civile, si hapin e parë, ose si ajo që ka ishte përcaktuar me këtë kod civil, për arsye se martesa nuk regulohej, por të deklarohen ose të kuptojnë që nuk na takon ne që të mohojmë të drejtën dikujt tjetër, përveç se nuk është si ne. Është shumë lehtë të jesh pjesë e shumicës, dhe si e tillë, vepron pa pengesa nga të tjerët, por shumë e vështirë të lindesh dhe të kuptosh se je ndryshe, dhe që nga vetdijesimi ti të kuptosh se dikush ta mohon atë drejt, të cenon, bësh prej e bullizmit, të ofendimeve, sharje fyjeve. Dhe kjo ka të bëj për Kosovën. Në rrafshin personal, kjo nuk ka të bëj me familjen time, për shkak se unë kam vllaun që jeton jashtë. Dhe fatmirësisht jeton në një shtet që kjo çështje më nuk ka çështje. Kjo çështje është e pranuar njëjtë sikur se është e pranuar secili njeri tjetër. Dhe ka zyrtar të lartë të shtetit, siç e kemi për shembull sekretarin e infrastrukturës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Pete Buttigieg, që është i martuar me një burr tjetër dhe kanë dy fëmijë, dhe presidenti Biden, edhe pse ka pasur kundërshtar se ka qenë gjithashtu i kandiduar në garë, po nga tabori demokrat, për president të SBA-ve, ka dhënë portfolion e dytë me shumën më të madhe pas asaj të mbrojtjes. Apo raste si që kemi pasur me zëvendës kancelarin Gjerman Westerwelle. Kancelaria Gjermane, e cila fillimisht vetë nuk ka pranu ose nuk ka qenë në favor të martesës se homoseksualve, në mandatin e saj të dytë, ka pasur zëvendësin e saj dhe ministrin e punëve të jashtme të Gjermanisë, i cili ka qenë homoseksual dhe i cili ka përfaqësuar Gjermaninë jashtë në politikën e jashtme. Prandaj, kjo është një proces. Unë nuk jetoj në iluzion se nesër do zgjohemi ose brenda një muaj dhe gjithë njerëzit që nuk besojnë do të besojnë. Unë jam e bindur se do të ketë refuzime, do të ketë kundërshti. Ideja është se si ne e gjejmë mirë kuptimin të vetëdijesohemi dhe të kuptojmë se ne nuk mundemi të gjykojmë dikë që nuk është si ne dhe nuk mundemi të andalojmë një të drejtë elementare njerëzore. Tash, tek rasti i Këshillit të Evropës, po se është përcaktuese të kalohet kodi jo vetëm në raport me këtë nen, edhe pse tashmë vetëm është bërë tepër bujë dhe është bërë tepër zhurmë për këtë, po për gjithë ato të tjerat. Është vlerësuar se kodi civil, draft kodi i cili është sjellë në kuvend, avancon pozitën e gruas deri në 20% prej asaj aktualisht çka e ka. Gjithashtu është një hap përpara në raport me të drejtat të fëmijëve, përmend edhe të drejtën biznesore. Andaj nuk duhet lejojmë që të hyjmë në vorbullën dhe në krimin e taboreve dhe kundërshtive dhe urrejtjeve dhe gjuhës fyse ofenduese ndaj njëri tjetrit nëse nuk besojmë. Unë mirë kuptoj edhe ata që nuk besojnë. Unë mirë kuptoj edhe ata që kanë skepticizëm. Dhe natyrisht si shef e grupit parlamentar më takon të ndërtoj urat të bashkëpunimit, por gjithashtu edhe mos të eliminoj pengesat që janë në proces të avancimit të agjendës legislative, e gjithashtu edhe në raport të procesit te për të rëndësishëm të Kosovës për integrime. Zëvendës Ministri i Drejtësisë, zotri Sallahu, deklaroj në këtë studio që është gjithësysh para qershorit, vjen i ridraftum, vjen sërish në rendite, draft kodi...